A keni bërë shumë transformime për serialin, sepse teksa po flasim, na shoqëruan dhe disa pamje që janë nga Welcome to Utmark. Kush ka ndryshuar më shumë nga ju dyja? Unë e kom pas një transformim pak më të madh. Në fakt nuk e kom pas kur asnjë rol me transformim të tillë, po jam kon shumë e kënaqur se më duke të krejt aktor kemi qef me pas role ku transformohemi. Është diçka që me nëzit presim teater apo film, edhe këto e kom pas një transformim ka gjatë madhë. Mi kanë prej flokt, e kom pas një shajnë ftyr, plus mi kanë vendos do dhamë që si jënë kënë të mitë. Që në fakt ishë pështir me folë kur i vendosësha, po që ajo pështirësia ma bëjke rolin ma të letë, ma ndimajke se ishë një farë sfide për me folë, kështë që ma ndrejke edhe të folurit, kështë që ishë në benefit për rolin.